Rikthyer në studion tonë në këtë pjesë për të folur për atë çka ndodhi gjatë verës, sepse nuk mund ta kalojmë verën kollaj pa komentuar pak rreth të rejave që solli dhe prodhoi sezoni veror për personazhet e showbizit. Në fakt është një botë e tërë këtu në vendin tonë që komentohet dhe që ndiqet vazhdimisht me dy vajza, njëra nga Gazeta intervista, njëra nga suplementi Bluetooth, Pamela Kuburi dhe Fabiola Kuburi dhe Pamela Aliaj, përsëri bëra një nga tre emrave. Ka problem. Për shkak të kohës. Ju falenderoj që erdhët. Mirë se të gjetëm në kemi. Dhe du të kem shumë kujdes me ju për këtë intervistë, duke qenë se i përkisni kësaj fushës së showbizit. Do kapim ato. Për të kapur Pikantet. Për ju si shkuan pushime, si shkoi vera? Ishte fantastike vera. Po. Këtë vit. Jo, Fabiola thot kështu sepse ka thjesht 3 ditë që ka ardhur, kurse unë kam pak më shumë. E ka marrë veten do të thotë nga kjo. Rikthimi është pak Unë e kam marrë veten. Na duhen pak pushime për të marrë veten nga pushimet. Shkurt më bëj. Mirë, ty pyes pak ku i ndat pushimet këtë vit? Ku i kaluat? Unë e kam bërë pak nga pak në jug. 4 ditë rresh kam qenë në pishina, nuk e di kisha një qef të madh për pishina si vjet. Pak tek Kepirodonit, më duket një vend shumë privat. Edhe ja sugjeroj gjithë miqve, është shumë vend i mirë për të kaluar me familjen më shumë. Ma që bën 10 ditë gjithsej. 10 ditë gjithsej. Pamela? Unë shkova në Grishi, në Prevez, me shoqërinë. Por nuk isha se si të mungoja të shkoja edhe në jug të Shqipërisë, është destinacioni im i preferuar i çdo viti. Edhe vitin e kaluar që më pyet aty isha, kështu që më pëlqen dhe nuk e ngatroj me asnjë vend tjetër. Është një vend shumë i bukur. Mirë. Sezon të mbar. Faleminderit edhe për ty. Faleminderit. Bashkë me disa materiale foto dhe ato çka ju keni publikuar në suplemente dhe në mediat që ju punoni, ne do të sjellim për publikun disa lajme, ndoshta lajme më pikante që kanë ndodhur përgjatë kësaj vere. Ato që kanë bërë më shumë zhurmë. Dhe ta nisim për fat të tepër, cili lajm bën më tepër bujë? Një lajm si thua një ndarje apo një martesë? Një lajm negativ, për fat të keq bën më shumë bujë se sa një lajm pozitiv. Domethënë një martesë bën bujë, okay, po një tradhti bën shumë lajm. Një diçka e gabuar, domethënë që bëjnë gjërat e ndaluara, ne vazhdojmë tek gjërat e ndaluara. Ato janë dhe më të tërhequara nga audienca në fakt, jo vetëm tek neve tek puna jon, kështu që do fillojmë me ndarjet nëse do nisim. Po, përpara se të fillojmë të shpjegojmë, do doja të dija si janë këta personazhet e botës tonë të showbizit, lajmet roz, janë më tepër me komplekset e tuaj, se ju besoj se informojnë dhe lexoni suplementet e huaja, apo jo, të showbizit? Duhet qenë se dhe ata i shohin dhe ne i shohim, edhe kanë e marrin si shembull, komplekset janë zhdukur, të paktën vitet e fundit janë zhdukur shumë, dhe shqyr. Në fakt se ka punë dhe për ne. Në fakt ne kemi një VIP-a tanë më sakt, kanë një, do të thoja atë elementin e kopjimit, do më thëmë, bëjnë njësoj si VIP-a të huaj. Në fotot që publikojnë? Si në foto, dhe në jetën private të duket të zgjidhni për pushuar. Po, do më thëmë shkojnë si pas turmës, si pas asaj që është më shumë në mod. I mungon originaliteti me pak fjalë. Nuk kanë originalitet. Dhe ajo është një shembull të një personazhi që mund të vinë në mund të themi pushimet, ku i kanë kaluar pjesa me madhe VIP-ave, ka qenë në Mykonos. Ati ku ka qenë ishte destinacioni preferuar. 99% e gjithë Italia, ku ka qenë gjithë Amerika. Po, pjesa me madhe VIP-ave në gjithë botën, po thuaj se shkojnë, jo këtë vit, po gjithmonë shkojnë në Mykonos, ndërkohë që këtë vit, VIP-a tanë e vendosin që sigur i kishin bërë me fjalë të gjithë, ta kaloni një. Po dhe shkuan të gjithë nga këtu, shkuan atje dhe u kam prap atje. Po, gjithsesi e kanë kaluar një pjesë më të madhe në Mykonos, në Grishi. E kuptoj. Mirë, ne do të ndalemi tek disa foto dhe tek disa lajme që kanë qarkulluar përgjatë gjithë verës edhe që kanë bërë bujë, si të thuash, për opinionin publik, për ata që ndjekin jetën e showbizit. E nisi me ndarje, thot Pamela. Po, e nisi me ndarje, me ato që kanë bërë më shumë bujë. Ndarja e famshme e janë dy, po, është Roberti me Norën, është edhe stresi me Kesin që dalin tani. Po, shpresonim për një dasëm, themi drejtën këtë verë. Të gjithë prisë më në tyre. Dasmën, sepse sa të dilte nga burgu, gjithë ato dedikime që i bënte Kesi të tjerë, dhe po prisnim një dasëm madhështore për më tepër. Vajza është avokate dhe jeton jashtë. Po, dhe u rikthye një herë mirë në Kanada, nuk u kuptua arsyeja ndarjes midis tyre, për fat të keq. E kanë pranuar të dy, kanë Stresi sipas tij thotë që kishte shpërthime skandalesh xhelozira gjatë gjithë kohës. Gjithmonë kanë qenë. Po, gjithmonë që në fillim, po si duket do jetë shpeshtuar
pas daljes nga burgu dhe ndoshta ky presioni ka bërë Gjithu habitëm në fakt, prisnim diçka tjetër dhe doli thjesht një mesazh i fundit midis tyre që ju uroni më të mirë njëri tjetrit dhe kaq. Të e publike në Instagram apo? Po, u bë publike dhe u fshi direkt. U bë publike nga stresi dhe u fshi direkt. U fshi direkt pastaj si mesazh. Thjesht u kap nga mediat e rozë dhe Pra, këtë postim e ka bërë vetëm për ta kapur media dhe për ta e ka hequr direkt, po, e ka hequr Se një direkt. ka gjë ndodhi me Robertin, prandaj E flas. njëjta gjë. Është strategji që Që strategji që bëjnë mesazhe dhe e fshin më pas. Sepse e din që ndiqen. Po, e din tashmë që jemi gjatë gjithë kohës në kërkim të lajmit më të fundit dhe ata e kanë bërë të modës se t'i Dhe hedhin në nuk doni që ta Instagram. kishin këtë lajm Kështu që- vazhdimisht në faqen e tyre Po, dhe pastaj është po. fshir apo jo. Po ideja që janë personazhe publike dhe duhet ndjekin përsëri atë të huajve, që duhet kapë moment Eksperiencën dhe strategjitë që ndjekin të huajt për të bërë publik një lajm të rëndësishëm. Dhe të jetës vendosin ta tyre, nxjerrin vetë diçka publike. Edhe pse Nora me Robertin di prej një viti tashmë që ishin të ndarë. Nuk janë thashë theme, Jo, nuk janë ato thashë që dalin në media. theme deri në momentin që ata nuk e Ku konfirmojnë. ka gjë s'është pas domethënë kundërta, ku ka gjë që s'është pas gjë. Por që Roberti me Norën kishin një vit tashmë që ishin të ndarë, jetonin jetët e tyre personale. Ai ka krijuar një jetë me një modele nga Prishtina, bashkëton me të prej një viti, ndërkohë që dhe Nora nga ana tjetër me një avokat nga Prishtina. Ata kanë vendosur që të kenë jetët e tyre, por që janë prindrit e Renes, të vajzës. Dhe vajza ri me Norën apo? Me të dy qëndron vajza, me këtë ketë mundësi dhe të jetë i lirë, sepse janë të dy të impenjuar, me angazhimet jashtë vendit. Për si të ishin bashkë. Si të ishin bashkë, nuk janë me letra. Nuk janë me letra. Qëndrojnë miq, është një ndarje miqësore, e mirë kuptuar nga të dy anët. Por ndërkohë, duke qenë se ky lajm ka një vit që qarkullon, pse nuk mori asnjëri guximin për ta konfirmuar, duke qenë se pisa më e madhe miqve të ngushtë të tyre e dinin apo jo? Mbase sepse nuk u lëvërdis. Tuna më duket se ka qenë Tuna ka qenë gjithmonë. Ajo e ka thënë, ajo gjatë gjithë kohës në çdo intervistë nxirrte nga një shenjë për to, por nuk merrej për se nga që dihej që ata kishin konflikt me njëri tjetrin. Dhe një arsye më shumë që ajo të shkruante. Dhe Roberti e mbronte gjatë gjithë kohës Norën, edhe nuk në asnjë moment nuk u duk që ata që me të vërtetë kishte ndodhur diçka. Në shumë intervista në fakt që e kemi ndjekur, nuk e ka kanë folur shumë mirë për njëri tjetrin. Kanë folur me shumë dashuri për njëri tjetrin. Edhe kanë shumë vlerësim me njëri tjetrin për njëri tjetrin për atë që ne shohim. Sepse Roberti në qershor ka thënë që është gjysma jetës time dhe vetëm vdekja do më ndaj nga Nora. Imagjino tani që është ndarë. Deklarate, po. Një muaj më pas diçka e tillë bëri diçka më shumë, bëri ishte Roberti ai që mori hapin e parë dhe e pranoi. Po që subjekti i ndarjes ka bërë Nora para 3 ditësh, 4 ditësh, ishte që Roberti ka marrëdhënie jashtë martese. Pra me modele nga Prishtina. Kjo ka qenë arsyeja që ka detyruar dhe që ka një fëmijë jashtë martese. Ajo është prej kohësh dhe ka qenë problem, problemi dystyre, sepse ai ka gja një vajzë, një fëmijë jashtë martese dhe ka qenë prezente, ka ftuar Tuna në ditëlindjen e djalit të vet. Prandaj Nora dhe nuk kanë qenë tek ditëlindja. Nuk kanë qenë tek ditëlindja e djalit të Tunës. Një konflikt kështu, shumë i hershëm. Dhe ishte Roberti që shkroi në Instagram dhe e fshiu më pas. Fshiu direkt. Po e dinta që ne ishim në alert, kështu që mbaroi punën e të thuash, u publikua. Kalojmë te të tjera lajme? Po, martesa. Okej, po flasim për gjëra të bukura. Gazpaja i Portokallis, kur rrëzoi dashurinë e tij me vajzën nga Veriu, nuk është e njohur, nusja e tij, por që ishte nga dasma, nga dasma normale. Po, çift shumë i bukur, një nga çiftet më të bukura. Po, ishte një dasmë, në fakt ishte intime, po, ishte intime. Në fakt do flasim njësoj si dasmat e vitit të kaluar, intime ato dasma, intime dhe këto dasma, nuk duan që të bëjnë shumë zhurmë. Domethënë dhe foto dhe video t'i nxjerrin vetë dhe në një farë mënyrë marrin vesh në momentin e fundit janë personazhe publike dhe pse Fabiola mjafton një foto të nxjerrin që kanë ndodhur diçka dhe pastaj bën bujë. Nuk është e ruajnë ai shumë privatisht. Edhe të dua nuk e ruajnë dot. Po, dikush do t'i nxjerrë një foto. Po, patjetër. Kemi, ishte ajo e riklosit, por që nuk u kaluar shumë me shumë bujë. Do kalojmë tek pushimet verore. Ronela Hayati na ka bërë shumë përshtypje dhe është për të marrë shembull, do thoja unë.
është rikthyer në format e saj më të mira trupore. Ka bërë një Është dietë. kujdesur shumë ndaj vetes. Një vit të tërë, ka bërë një dietë fantastike, dieta ketonike, e cila e ka sjellë në formë. Mendoj se nuk do kthehej dot në formë, por që bravo i qoftë. Është rikthyer me Young Zerkën, janë kapur të dy në të njëjtin vend, në të njëjtin vend ku kalojnë pushimet dhe tashmë janë rikthyer bashkë. Dhe në ditëlindjen e Ronelës, ai e dojë, mund të themi, në kuptimin e plotë të fjalës. Kanë kaluar shumë bukur në 30 vjetorin e saj. Një lajm pozitiv do thoja, unë rikthyen në fond tek pozitiviteti. Po, do flasim për një çift tjetër, të cilën ne zbuluam, është Nevina Shtylla me të dashurin e saj. Ne mendonim se ishte futbollisti Riz Dreza, po nuk është ai. Idrizi është një jurist i cili nuk është i njohur as pak. Arbër Myftari. Nevina është shumë diskrete në jetën e saj personale dhe bravo i qoftë, është një ndër VIP-a që nuk do të flas fare për jetën e saj personale, por ka qenë paparaci. Po për ju që jeni në neve nuk na intereson që të jeni diskret për ta intervistuar. Por ka e di pse niki, sepse ka VIP-a të cilët duan të jenë diskret, por prap i postojnë vetë foto. Domethënë këtej nuk duan të flasin për jetën e tyre personale dhe këtej i postojnë vetë foto, ndërkohë është strategji e personazheve publik. Normal që dihet. Dhe kanë si vjet është parë një tendencë, jo si vjet, por ka 2 vitet e fundit që është parë një tendencë që personazhet publike, partnerët i zgjedhin jo nga fusha e nuk duan që të implikojnë. Nuk janë fare të njohur. Nuk duan fare. Tani i zgjedhin, nuk është i zgjedhin, jo, edhe i zgjedhin. Se ka dhe nga ata që nisen posaçërisht do lidhen me Nikin, sepse Niki është personazh publik, është i njohur, do bëj këtë bashkë, do bëjmë një gjë shumë të bukur. E kalon në marketing pastaj. Po, pastaj kalon te pjesa, po. Pastaj është një lidhje komplet marketing. Normale, pjesa më e madhe. Njëri tjetër në rastin e personazheve, siç ka ndodhur dhe me Nora dhe Roberti. Nora dhe Roberti mendoj kjo arsye që edhe pse ata se pranojnë, nuk. Normal sepse secili ka famën e tij. Edhe thotë që unë ndihmuan shumë tek fama e njëri tjetrit. Bukur. Të tjera? Kalojmë në foto të tjera, mund të themi Amin me Ermalin. Nuk ka qenë vetëm në Gjermani, sigurisht që do kalojmë në pjesën e pushimeve tashmë, sepse i kaluam në pjesën e martesave dhe ndarjeve. Këta kanë qenë në disa vende, jo vetëm çift, po dhe familjarisht. Në fillim kanë qenë në Berlin, në Gjermani, pastaj kanë shkuar në Turqi, në pushimet që bëjnë çdo vit. Pushimet në Turqi kanë destinacionet e tyre të preferuar. Por si thashë në fillim, disa nga VIP-at, mund të them, nuk e di se sa numëruam më përpara, kanë shkuar në Mykonos. Pra, është një vend shumë i shtrenjtë dhe i preferuar nga pjesa më e madhe e botës. Ai ka bërë në streti, kishin bërë foto, pjesa më e madhe e VIP-ave tanë, ndërta mund të përmendim Ariola Shehun, e cila më tha ndër në thonjza, domethënë, më tha që vetëm një herë shkova, bëra një foto dhe u bë bum i madh nëpër media, sepse nuk ka pasur kohë që të shkojë për pushime Ariola, kështu që gjithsesi një ndër arsyet që gjetur pikën, ka gjetur në setin që i hodhi kripën edhe kaq. Edhe u largua, u bekua. Unë vetë të gatimit të mishit është shumë i famshëm, ka shumë kasap. Da sillim ndonjëherë në përmes fotove, duket sikur se da sillim ndonjëherë në studio. Edhe unë po të dëgjoj. Por që ka hapur lokalin e tij në Mykonos dhe në disa vende, ka në disa vende. Po, në Mykonos, në Turqi dhe në disa vende, por në Greqi era park të sezonit që ka ngritur. Dhe i tërhoqë shumë rjetin e tij, po. Kanë qenë edhe shqiptar. Tipa të njohur shqiptar që kanë shkuar dhe të gjithë kanë bërë foto gatimin e kanë bërë të gjithë foto me radhë me Nusretin. Do flasim për disa VIP-a të tjerë, unë do thoya për Blendin. Po. Blendi Veziu është ai që të gjithë e kemi zili. E kemi shumë zili. Shkoi jo vetëm në Bogota, në Kolumbi, në Amerikën Jugore, më fal, këtë vit, përveç se në Amerikën Jugore ka shkuar në Machu Picchu, ka shkuar edhe në jug të Shqipërisë, në Dërmi, ku ka bërë foto nga pjesa nënujore. I adhuron pushimet, e kemi shumë zili edhe neve dhe selektiv dhe përzgjedhësh pothuajse në të gjitha vendet. Mundohet edhe historike dhe veçanta. Mundohet marr pjesë nga kultura, është shumë e pasionuar pas kulturës së vendeve. Veçantë. Sa herë që ka pushime shkon në destinacione të adhurueshme nga ne që i shohim. Nga ndjekim. Pas Blendit do kalojmë tek gocat. Nuk do themi vetëm për VIP-at që kanë qëndruar jashtë vendit, po dhe ato që kanë qëndruar në Shqipëri. Në pjesën jugore, apo kalojmë tek Tajna,
Tajna ka shkuar në Amerikë, mos të harrojmë Tajna në repere më të njohur shqiptare. Për momentin. Po, për momentin, ka bërë goxha buj. Vendosi të shkonte në Amerikë tek modelja, shoqja e saj e ngushtë, Vildane Zeneli. Ka shkuar në The Hamptons, është një vend në Amerikë super i pasur, super i shtrenjtë, që shkojnë VIP-at më të famshëm, P. Diddy, aktorët më të njohur atje, dhe kjo nuk ishte se si mos ta linte si mundësi për të vajtur. Por doja të cekja dhe pjesën e personazheve që kanë shkuar në jug të Shqipërisë, si thash dhe më parë, është Bora Zemani, është Kiara Tito, është Bora, si gjithmonë ka qenë me të dashurin e saj aktual. Një nga binjakët, Donald Veshaj, zgjodhi jugun në Shqipërisë, Drimadhes, dhe është një vend, do thoja, shumë i bukur. Për ata që kanë shkuar jashtë vendit, jo vetëm nga personazhet, vazhdojnë të rikthehen, edhe pse shkojnë jashtë vendit, vazhdojnë të rikthehen në Drimadhes. Do ta prekin pak. Është preferuar, është shumë i preferuar. Soni gjithashtu. Jo vetëm dhe i turistëve tuaj, dhe Soni Male. Soni gjithashtu ka shkuar në jug. Këtu ka qenë pjesë e videoklipit që ajo ka realizuar, që ka bërë dhe fotot, ka shfrytzuar dhe rastin për të bërë pak banjo. Një rrugë dhe 2 punë. Ka mbaruar dhe videoklipin dhe pushime, pak pushime. Kemi Keratiton, ka shkuar disa në jug të Shqipërisë. Por do thoja që kanë qenë shumë të larmishme destinacionet e VIP-ave. E rëndësishme është që është, le të themi, publikuar jeta e tyre, pushimet e tyre. Duke qenë se ata na e lejuajnë një gjë të tillë, ju i keni përzgjedhur. Janë të vështirë për të marrë një intervistë personazheve? Jo. Gjatë verës, të them të drejtën, është gjë që nuk kanë kohë për t'i kapur, jo, zakonisht jo. Pjesa e kohës është ajo që na prish punë, por për të qenë të gatshëm, pjesa më e madhe janë të gatshëm për të dhënë një intervistë. Ndoshta janë ata që kërkojnë dhe vendin. Sigurisht, pjesa më e madhe dhe e kërkojnë vetë, varet se çfarë që ata janë bërë personazhe publik, kanë marrë parasysh edhe do t'rregojnë për jetën e tyre. Diçka për numrat tuaj të radhës, cilë personazhe kemi dhe një tjetër të fundit. Ledina Çelo, na ka magnitur me trupin e saj, bën sa pozë pak provokuese, do thoja unë. Goxha provokuese, le ta themi. Ka qenë në Turqi, po ka qenë edhe në jug të Shqipërisë. Shqipërinë asnjëherë nuk e ndan. Rikthehet gjithmonë, edhe pse jeton jashtë vendit, me bashkëshortin e saj boksier, rikthehet. Gjensila Mërtezaj, edhe kjo është për të marrë shembull nga pjesa e trupit, e ka rikthyer në formë pasi është bërë nën për herë të parë. Jugun e Shqipërisë ka vizituar dhe Mykonos, Marina Megetin, si gjithmonë në Karaibe, në Barbados, janë super të dashuruar, po, destinacionet e tyre preferuar. Alketa ka shkuar në Itali, e adhuron Italinë si gjithmonë, por edhe në Turqi ka shkuar këtë vit, ndryshe nga vitet e kaluara. Dhe përmes agjensive që i reklamojnë. Sigurisht i reklamojnë. Kemi Kevin Akthellën, edhe kjo në Itali, duke qenë se ka marrë pjesën si modele, viziton shumë vende dhe shfrytëzon edhe për plazh, por edhe për punë. Zgjodhi këtë vit të shkonte në Itali të kalonte pushimet, por edhe në jug, në Grishi ka shkuar. Në Mykonos mendohet, por nuk kemi parë shkrepje të fotove, kështu që nuk e lëm kështu në pikpyetje. Nuk do kesh qenë tek. Nuk e di. Ka qenë te Nusreti. Mirë, kemi të tjerë personazhe, kemi foto të tjera? Në fakt unë solla vetëm këtë kolazh. Kolazhin. Po, sepse kishte kaq shumë se që unë nuk doja që të ngeleshim vetëm të ndjeshim keq ne këtu në studio, ata shijojnë rrezet e diellit, kështu që zgjodha vetëm këto. Gjithsesi kemi gjithmonë lajme. Sigurisht kemi 3 dasma. Priten 3 dasma. 3 dasma. Jonida Vokshi me Besnik Krapin. Që ka koqe, ka... Po. Nuk është ndarë data, kam dëgjuar. Jo, data jo, por thonë që do bëhet në sezon. Dhe është, jemi të gjithë shumë sy e vesh, sepse s'dim as vendin, as... Në fakt do jetë në det, sepse edhe ato detajet e kartolinave të ftesave ishin me në formë guaske. Ajo ka qenë diskrete gjatë gjithë kohës edhe vazhdon e mban atë drejtimin e saj. Kemi një dasëm tjetër që është e Bleros, këngëtarit, me modelin Afrona Dika. Kjo është publikuar kudo, kështu që nëse prej shumë vitesh ato e kishin në plan që të martoheshin që kur u lidhen, kështu që shqyqy që po martohen. I dim edhe vendin, i dim edhe ftuarit, i dim të gjitha kësaj radhe për këta të dy. Tirana Hedhun do realizohet dasma, do ketë mbi 300 të ftuar. Fustanin e dim, unazat i dim, të gjitha i dim. Keni marrë nga vetë personazhet. I kanë hedhur vetë ata, i publikojnë vetë. Biletë dhe shtëpinë ku do jetojnë e dim se si është. I dim që të gjitha. Ndërkohë që dasma e tretë është e Marcelet Çibukaj me Vitmarin. Kjo ishte pak e papritur, njësoj si Jonida Vokshi, sepse i ka propozuar në verë, mos gaboj. Në plazh. Po, në plazh. Kështu që... Ka publikuar dhe një foto me kitar. Dhe shumë e bukur, shumë e bukur. Dedikimi që i ka bërë, propozimi ishte shumë i bukur, shumë i veçantë.
Sigurisht që ka elemente personazhe të tjerë që prodhojnë lajm apo jo. Po, Absolutisht që sigurisht. ka dhe do të ketë vazhdimisht. Tani fillojnë. Tani fillojnë lajmet për ju, kështu që punë, sezon të mbarë. Jemi gati. Falenderoj shumë që erdhët dhe uroj Faleminderit. punë të mbarë me intervistat tuaja. Do t'ju lexojmë vazhdimisht. Faleminderit. Kënaqësi që u kisha në studio, faleminderit dhe juve që na ndoqët, kalofshi bukur ditën e sotme.